Jo, ku është, unë e kum ditë shumë mirë, këna diskutu. Pse? Pse ke pas këtë bindje? Pse qashtu? Pse qashtu? Ma ka marrë menja, piti. Qashtu se gjelozia dhe këtu mshilë edhe... Ma ka marrë menja edhe që... Keme ndu që ka mundo. Me Leon e kum diskutu këto para. Okej. Edhe tjetra të ishte me thonë se Frejden e dyta herë dhe me thonë shumë më të më interesu që kësen një herë ka kërku folje, a ka kërku rrenjë shumë atë shka, e dyta herë që e një ta që të fjollë. As një fakt, as kur gjonë nuk ko për mu, du me ditë pse e ka përdur atë fjollë. A kusht ka shtinja qysha tek, mu për më interesu, në të shkputë të qëto edhe kur për jetë, mos të kemë probleme, që ka që? I kam fakt e thjashtë të samet. Freda, shka? Te klipi... A janë e si ju të smalovi, po? Freda, po. Te klipi e do gjumë, një mua bet që zhvillu me steje, gjallës gëzimit dhe Maris, po. Ku ti publikisht ke thonë një, e ke bo një akuz shumë tronë ndaj Samedet. Po. Akuz që e ka pohu edhe gjallë, me, sa, folioni. Me sa kuptova. A ban të folio e mo... Fjalia që e ka shprej Freda, ishte Samedit i pëlqenjë me shkojt. Po. Mu përvejt e thash më s'fallë sa është gjunapit. Unë i thash, unë i thash, unë i thash, unë i thash, unë i kam thonë provoje me Samet edhe ta një folë. Po. Që e ku i kam thonë, ftirë, ja thoma petë, atë ka hofë që të ashtë. Lutam se du me i dëgjua dhe banort. Po, edhe banort, po në dëgjua se dosenë nuk i kuptojnë aty edhe prej, ndoshta prej presionit edhe mujnë me folë ka herë që është zakonisht të vajzat, kur dojnë me refuzu dikon, jam shtelin ashtu që shkon qepë. Nuk ka 2 minuta, nuk ka 2 minuta që thash që Samedi është qa që sinqert që nuk shka me në në thotë. Edhe ideat e veta dhe qka do që do në njëtë, që bo njëtë e thotë hoptas. Po. Shtu që më konë që shekullistë një, nuk ka marrë me kalzu orientimin e vetë seksual kërkush, po. Me pas doshtë Samedi djemë që shpo thotë kjo, Samedi s'kësh pëjtu me kalzu. Po. Shtu që kjo është një akuz palidhë e frejtë. Qështë e rrejtë e rronë. Eron, se rrejshme, e shpif në kjo. Po, e shpif në është, po nuk të bënë gjotë domë, Samet, sepse na kuptojmë që zakonisht femnate e folin këtë fjallë kur s'kanë qysh me largu një mashkull. Është budalaki, është më alip, mundet me kesh, mundet edhe ti mi thonë shka dush asaj, edhe se cili mundet mi thonë shka doni, po duj me pas kujdes, kur të folin një për preferencat e juja seksuale. Paka shumë, se cilit ja dim, paka shumë se cili e kalzoni vetën aty, edhe Gjelio ata ka japë një farë përgjigje që s'duhet më kone e përgjigje, po të ke fundit se cili e kalzoni vetën edhe kalzoni vetën. Edhe një sa në me të bërgjë me i kalzu, mi thonë, bardhit, edhe në këtë tërst me Samedin, po. Kur thot na imi kone proces ndames, apo, më thonë, kur Samedi ka thonë që kam pëlqimë, dhe Samedi për thot që dhe sa në kone bashkë jënë përzi. Po. Puna është kështu. Qëfësi kujtohet sezonën e dytë, bardhi komplet sezonën u konë i dashuru me Juvin. Po. Që Juvi si ka këthyjnë ata që është dojë. Po, asë nuk e në konë të prishon. Atë natë që ka dalë, pa u bo një orë, Juvi ka shku me mërgimin. Që kanë qenë